Fshati Karin në Peqin u gdhin në Nuj. Një përua që kalon mes për mes këti fshati u fry prej reshjeve, doli nga shtrati dhe mori për para gjyqjeti. Për fat nuk pati dëme në njërës, por ekonomin, si i thonë, në ua mori lumi. Vërshimi mori para të mbjellat, kafshe, shpend, shtëpjake, pajisje, orendi, shtëpije e të tjera. Tre familje kanë betur pa buk, sepse urat u morën të gjitha rezervat. Këto pamje apokaliptike nuk janë të reja për këtë fshat. Në dimrin në 94-s, fushat janë përmbytur edhe njëherë, por pas ngjarjeve nuk u vërejt ndonjë mas konkrete. Për të frenuar dukurit të tilla nevojitet një prit. Është biseduar për një vepër të tillë me Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe ky fond ka premtuar 10 milion lekë, por më shumë se prita banorëve të këtij fshati u duhet buka për këtë vit dhe vitin tjetër, madje edhe shtretër e rroba të reja.